Çdo nyje të trupit duhet të japim lëmosh sadaka. Çdo nyje që kemi në trupin tonë, do të kjo për shembull është nyje, kjo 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 është nyje. Këç ka kemi nyje në trupin tonë, por të kurizosh këtë nyje. Gjujt. Për çdo nyje që kemi, sepse pa nyjet lëvizja e trupit është e rëndë dhe me nyjet është e lehtë, duhet më dhon sadaka. Jan 360 kusur nyje në trupin e njerëzit. E me dhonë ka një dinar, janë 360 dinar. Për shumë, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur dhe ka letu. Thot imam në vijur, rahimallahu ta'ala, an Ebi Hurajra radiallahu anhu, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, për çdo nyje të trupit, sëherë që lind dielli, njeriu duhet t'jep sadaka. Thot imam në vijur, rahimallahu ta'ala, në rafen Ebu Hurajra radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, për çdo nyje të trupit, sarë që linë djelë, që do rritë të sabra, njëri ju duhet t'jep lëmosh sadaka. E tash kjo është shumë, i së mund është me thonë vazhdimisht, që dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta adilu bejnë i thneni sadaka. Pajtosh dy persona, është sadaka. Të ndimosh njëri ju të hipë në kafshën e ti, barën, që ka, është sadaka. Fjale e mirë, është sadaka. Por çdo hap që e bën për shku në xhami, është sadaka. Dhe përheqjen e çdo pengesë nga rruga është sadaka. Shifë tash domethën, këtë punë që na i bëjmë ndoshta pa vëmendje, edhe ato llogaritën sadaka. Po me pajtu dy njerëz. Dy shok. Që janë i ndonjë. Kjo është shumë punë e madhe. Ne kanë ndër ilomë, ne ai ato me vetë shumë. Jo, jo. Kur do herë që shef dikant që është i ndonjë, ndërhi pajtu. Jo ta kallësh zarmin më shumë. Po mundohu me hikmet, me urtësi ti pajtosh ata. E parë. E dyta, minimu dikujt me hip në kërë, një kese, një thes, një kuti, a në bicikletë për shumë, a në motor, minimu. Edhe kjo dhe vajtët sadaka. E treta, një fjale mirë që e thu, është sadaka. E katërta, gjdo hap që e bën me shku në gjami, është sadaka. E pesta, gjdo penges që hek për rrugës, një gurë, që është disi ka me pengu në bicikletë, ka me pengu në kërë, një krane, një dru, një gosht, një shtraf, e di se kam ishë bugumat me hek, është sadaka. Andë shive, dhe dhe hapsira e sadakas është e mave. Me shumë vepra të rëndom të që i bëjmë na, fitojmë sadaka të Allahu Subhanahu wa Taala.